Kloruri natriumit NaCl është krip tipik e acidit të fort, acidit kloridrik dhe bazës së fort hidroksidit të natriumit. Në tretësirë ujore, disocot tërsisht në jone natrium dhe jone klorur. Jonet klorur janë baze konjuguar e acidit të fort kloridrik. Pasi acidi kloridrik është acid shumë i fort, atëherë konstante disocimit të ti posedon vlerë të lartë. Konstante acidit Ka dhe konstante e bazës Kb për acidin dhe bazën e ti të konjuguar janë të lidhura nga ky ekuacion. Me qenë se konstante acidit Ka posedon vlerë shumë të lartë, atëherë konstante e bazës Kb duhet të ketë vlerë shumë të vogël për të mbetur konstant vlera e produktit jonik të ujit Kw. Prandaj, jonet klorur janë baza shumë të dobta dhe si një bazë dobët nuk reagon me ujë dhe nuk prodhon sasi të mjaftueshme të joneve hidroksidi. Kationi i natriumit paraqet acid të konjuguar të bazës shumë të fort, hidroksidit të natriumit, e cila plotësisht është e disocuar në tretësirë ujore. Jonet e natriumit nuk kanë tendencë për të reaguar me molekulat e ujit dhe për këtë arsye nuk prodhojnë sasi të mjaftueshme të joneve hidrogen. Me qenë se as jonet klorur e as ato të natriumit nuk kanë tendencë të disocohen në tretësirë ujore, atëherë në tretësirë gjenden në numër të barabartë vetëm jonet hidrogen dhe ato hidroksidë të prodhuara nga disocimi i ujit. Prandaj, pH e tretësirës është afër 7. Të gjitha kriprat tjera të acideve dhe bazave të forta sillen në të njëjtën mënyrë.